Por unë besoj që ndikojnë dhe momentet. Një moment shumë i rëndësishëm për mua ka qenë edhe tragjedia e Gërdecit. Ka një moment i frikshëm, një moment jo i bukur, një moment që shkaktoi shumë dhimbje dhe tragjedia e Gërdecit tash ka diku 15 vite. Diçka ose 16 vite. Duke qenë të rinj, nisemi një grup të rinj për të shkuar për të parë çka ka ndodhur. Dhe ajo përgjithësia ka shi njerëzve që kishin humbur gjithçka, ndoshta kishin humbur familjarët e tyre, ishin të plagosur, u kthye si një mision. U kthye si një reagim normal, organik për të dhënë dorë.